jemi rikthyer, do të flasim për një rast të veçantë dhe të dhimbshëm në fakt, sa i takon një çifti të moshuarish, të cilët në luftë për tokën e tyre, shpeshherë tre vitet e fundit ka pasur raste që edhe janë dhunuar nga persona që duan t'ja marrin këtë tokë. Bëhet fjalë për 8 dylym tokë dhe 77 rrënjë ullin në Senicë të Delvinës. Janë këto pamjet për rastin që po ju tregoj, edhe pse janë ankuar në fakt në polici dhe prokurori, askush nuk i ka mbrojtur. Pretenduesit e pronës janë suport, kanë suport politik, thon ata, jemi ankuar me letra deri te kryeministri Rama apo edhe tek zoti Ulsi Manja dhe nuk na e kanë zgjidhur. Bëhet fjalë për Foto Çollakun, 71 vjeç, babai i tre fëmijëve së bashku me gruan e tij Amelia dhe me motrën e tij Maria, 74 vjeçe. Maria do të jetë në një lidhje direkte me ne në këto çaste për të na shpjeguar më tepër se çfarë hapash kanë ndjekur, se cilët janë personat që i kanë dhunuar dhe se si ka qenë gjithë situata. Maria, të përshëndes, faleminderit për kohën sot. Përshëndetje dhe juve faleminderit. Deri e para njerë jeni okay dhe si është situata, sa i takon gjendjes suaj, a ndiheni të kërcënuar? Po, ndihemi e kërcënuar, kam qenë atë 2021 deri më sot, në këtë sekonde dhe sot më erdhi në shtret bashkëpra në pronë. Vinë tek prona isha juaj. Isha në pronë. Qëfar ju thonë? Prona ime me di vendim e gjikate, zëmra, me di vendim e gjikate, me ashenim toke, me të tëra. E kam hapur vetë, e kam zbërthier vetë, e kam pastruar vetë, shpiuzuar birë dhe kam mbjellur një 75 rënja ullin. Një 7 më thanë, janë 70. Qëna 2021-shit, deri më sot moj vajzë, ki problem ka lindur nga ish kryetarja e bashkis Majlinda Qilimi, prona më shqit nga kryetarja e bashkis Delvin, Delvin, na shefi i krimeve, shefi i rendit, Dashamir Rapaj, Mondi Ruçi, gjithë policia dhe prokuroria dhe bashkia... Ju aktualisht që flasim, jeni në gjyq me këta persona? Me ata që po, duan të marrin tokën? Po, unë e fitova tre herë dhe gjikatën, vendimin e gjikatës. Tani cila është arsyeja që ata vinë në shpinë tuaj, se më thatë që kanë ardhur edhe tani? Edhe tani ishin atje se isha në pronë. Arsia ime është që përse më shkeli në pronë, më kanë bidhur me telë me gjëmba, mua dhe vëllanë, rrethuar atje, që në 2021-shin, kërkova ndihmë nga policia e Delvinës, policia e Delvinës nuk ma dha ndihmën, as telë më hoqë, as gjë, po e di qëfar bënë policia e Delvinës këtë radhë që erë, se kanë 3 vjetë në radhë që mi mbledhë në ujë. Ta jetë rënjatë. Këtë ratë që erdhën policia ndë një të porta, erdhën bërdal, edhe shtë të bëjmë neve, më thanë në ojë Maria, shtë të bëjmë ne. Dhe këta ngarkonin makinat me ullin të mbjellë nga mua dhe nga djali Klodian Qovaku. Nuk është pare dhe gjuar kjo më duaj. Këtë gjënë të bëjmë qdo vitë? Do vitë kanë që në di 21, në 21 shqin tre në ndorë, deri më sot. Unë isha kësha dalë në spitalin në 22 shqin, se isha shtruar në spital me tëftët në breko plemoni, dhe isha me sorum në dorë. Dhe vje në sret bashua, ben bashua, gëzim bashua, fute në pronë me 17 veta dhe mbushin mbledhën të tërë ullin, në mbrova kokur unë, në 2022 shqin e 21 shqin. Kokur! Dhe në 23 prapë këtë gjëndje, edhe tani këtë gjëndje 24. Kush ju dhunoj ju? Kush ju dhunoj? Mua më dhunoj në sreti, edhe Aleksi. Oke, i eqim pamjet, regjia. Oke, i eqim pamjet, nuk është nevoja. Kjo, se është edhe zotria, është edhe zotria që ka një video që qarkullon në rjet me thikën edhe thot me këtë thikë me kanë kërcënuar. Tani më shkelo, thika ura në tokë. Si ka ura në tokë dhe gjohë, isha tjeu dhe kur ratikat ke qenë mëma. S'kam gënjeshtra, ku a burgu, në shteti shqiptarë, në qovë se u kam gënjeshtra, dhe kam një letër falso, i lutem të mi petë burgu. Nuk e kam problem se të vete në burgu, asë për tu. Ama, që të më dhunoj një nusret bashko, dhe të arri 74 vjeqarja, të duroj fjallën e fundit të nusretit, më banale, dhe më hodhi në rjetë zvar me krytër në sorumit në dorë, në 90, në 2000. Po, tani më shpjegoj një gjë, të lutem, tani kur vinë në pronën tuaj, se mse që ishin dhe sot, qëfar kërcënime shu bëjnë, përveç se ju marin në ullinte dhe të mbjellat tuaja, qëfar kërcënime shu, qëfar ju thonë?
Akoma jeni këtu, edhe mama jeni në shtretit. Akoma jeni këtu, s'keni ikur, ik më kurva, më thot në shtretit. Të lutem, mirë, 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 mirë. Na, jo, jo, mos përdor fjalor banal, të lutem, nuk po të kërkoj të më citosh banalitetet. Ju keni fëmijë, a nuk po ju ndihmojnë ata t'ja u zgjidhin këtë çështje, t'i drejtohen? A dëgjoj ku? Un kam 4 fëmijë, 3 vajza, 1 djalë. Un nuk i bëj korban fëmijët. As burrin, as fëmijët. Jam vetë zonjë pronës, un jam me përfaqësuese prone. Para se të mirja pronën, un vajta hapa ditë që mora përfaqësinë. Të më kuptuar drejt, pasaj ja pa tre gjithje që mora pronën, dhe ja fëtu në 2010 të prona, me regullat të shtetit. Ku qenë këta persona na 2010 dherin 2021, se u rritu liri, edhe ata vinë me atinë e mbledhe në ujnë të mi, se janë pa kra? Ku shteti? Shteti Fërgjumë? Jo, të kuptoj. Shiko, ne do përpiqemi që në ditët në vijim të lidhemi prapë me ty dhe të kemi një zë edhe nga bashkia e Sarandës në mënyrë që ta vijojmë që ti kemi të dy palët dhe ta shohim si do zgjidhet. Falenderoj shumë Maria. Edhe të përshëndes. Po, nga sistemi drejtësisë, pra e di që e keni çuar situatën në gjyq, po do shohim që të kemi edhe zërin oponent, pra palën tjetër në mënyrë që të kuptojmë se çfarë është duke ndodhur. Po të falenderoj shumë Maria dhe do mbetemi në kontakt për në vijim. Dua të përveç rastit është te delikat, duke qënë se ka 3 vite që kërcënohen edhe janë dhunuar në disa raste, kanë shkuar edhe në polici familia Çollaku, si që thash, kjo është motra e zotit Foto Çollaku, a i së bashku me bashkëshorten e ti, Amelia, dhe me motrën Maria që ne kishim në lidhje direkte, kanë 3 vite që kërcënohen, dhunohen për tokën e tyre, ata janë gjithë të moshuar dhe për këta arsye, nuk është se po gjejnë do të zgjidhje.